Ma bërë se shumë fallc, valla, kuku sa fallc, o zot. Po ça fallc e fallc O zot sa fallc. Ça fallc po thua ore? Pasha Allah, sa fallc o zot. Ça fallc po thua? Po shyqyr që s'e di publiku ça po shohin qëto e sa fallc hiç pa Po ça skene. fallc ore fallc sot? S'po dini as ça po folni Ka pa dalë sharab. bona në treg tani. Vallahi s'po dini ça po folni. E, u dhe ti i tani dhe Moni ti. bre, ai Rozon, pasha Allah Po ishte Egli aty kur filloi Po gjëja jo po bre, boll burr, pa tani. lene, ku bashkë kur u çum na pi gjumja, pa leje bre Aman, zemra. o, u, ky është ky është në univers tjetër ky. Ai bashkë kur u çum na pi Mirë, mirë, gjumja, ti la je në ku univers përloa. tjetër. Ti fle gjumë gjithë ditën, edhe kur zgjohesh kujton se tërë fantazi. Në rregull, në rregull, fantazitë e tua, po po. Po po, Disneyland, Disneyland. Mos më përloni, kapë lëshone televizorin, këshone na lajm, le, le, këshone lajme. Disneyland, o, më më trego ti mua se si jetoj. Jo, jo, për televizorin ke ardhur ti këtu, po E di këto vetë unë si muhabete. jetoj. Hajt, kthej kokën këtej kur qesh. Nuk kam ardhur unë të jetoj si do ti. Lëshoni lajmet, Kam ardhur lëshoni të jetoj si du televizorin, vetë. lene Jo, jo, burr. lajmet nuk i Po lëshoj. do debat, Futja kthej gjumit kokën qif këtej, lajmet. lere. Dhe mos u fut në këtë debat se s'është i joti, rri rehat, hajt. Rri rehat aty, merr ndonjë gjë Le, le, edhe luaj. çunu, hajde, ec knas, do knas. Hajde, hajde, Le, le, hajde, këto, hajde. le, për këto këtë, e këto, luajna, luajna thjeshta, le O, këto. Gjesti, Çaj keni në mes veti. Ky është një show i vërtet. Nëse ti e ke kohë nga fillimi dëgjo në fund me këtu. tallme, Mos u është fut kur problemi yt debaton ky. me Okej? Rozanën se është është tjetër nivel, nuk S'ke s'të punë përket fare fare. këtu. Çfarë Rri nivel rehat, keni? Çfarë rri nivel rehat, keni? rri rehat, Nuk ke rri punë. rehat. Kryeministri me hallin, tjetër nivel. Ah, okay. Po, ah, po, falje, ashtu falje, siç ah, thua tjetër ti nivel, është. okay. Hajt. Okej, tjetër nivel Edhe rri me debatesh. këto epitete Po se mirë s'kupton ato, fjalët që nuk thua. është punë, Po, tjetër le, more, nivel se po e burrë, Po po e rri rehat, bastardon, or burri po e dheut, rri tall, rehat, po s'ke e punë. tall. Rreni more burrë, Nuk Është një ke bisedë që s'është për t'u tall, okay? po rrini rehat, Kështu më që qoftë e, një Po, sekondë, rri e, rehat, Gjesti Orti. lutem shumë. Rri rehat. Kjo është një bisedë që s'është për t'u Ej, tall. Qofse do me u a po tall, rrini pushim. rehat. E, e di po unë se rrini çfarë bëj me rehat, jetën o time. Rrini A më rri rehat, rehat, as rri bravo. rehat e di vetë. Unë jam 45 Po, vjeç, e di mo, vetë rri ku të rehat, oj, Mos Rozan. më jep këshilla. Rri më re- ul. Mos më jep këshilla ti. Jepi këshilla Rri më re, vetes. mos lini pa Jepi lidhje, këshilla shuj. vetes, lëre tani. Unë Po, ty s'jap Gjest, këshilla, hajde. Në, në ndryshim me ty, Le për se sa u quti. ka ca njerëz Po, që le, po kanë tani e di kanë vetë, një nuk kanë çohem, një nuk çohem. tjetër kanë një tjetër ndjeshmëri dhe kur debatojnë nuk ngrihen nervat. Nuk gënjen njeriu si ti që Si- si qesh ti ky gjatë Laerti? gjithë kohës. Po si e ti ky Pa le Laerti? tani Ti të gënjen çështë me mua, hajde tani, personalitetin rri e rehat. vetë. Rozon, si Dëgjo, e po person? ç'të duhet ti më vlla, ç'të duhet ti? Asnjë unë si Ç'të duhet ti mor burri Edhe dheu? që kaloni Po, çto iko, pa lidhje. Po iko, Me shpirtin, me zemrën, O, e Gjest, cec. Rri aty Bolli bëj ndonjë shaka se je mirë. Rri Bolli rehat. tall. E pe, Apo rrini rehat. Egli erdhi Kemi këtu. 45 vjet për të mbrojtë ne, po bo, hajde. Rri Ec tash. bre vlla, mos më nervozoni, rrini rehat. Po le ti se rri nervozon, ç'punë ke, unë s'po as po të them ty gjë, as po të nguci, as po të bëj, kam punët e mia. Po unë po i them mos u përlani. Po le, Sa s'ke s'po thënë? përlan, ç'ke po i me- them ca ore, gjëra po që i ç'ke mendoj. ti, ç'ke ti, mo Siç burri mi dheut? thot ai Po s'ke- mua. po Shko se, more po burri s'nu dheut, lere a, tani. Po kënaqem edhe tri Po dita ju s'është burr. kënaqje, mirë. burri Kënaqemi, po dheut. kënaqemi. Pse s'doni më kënaq, s'doni farka. O vlla, nuk du farka, O, ti. jetoj çdo ditë Kënaqu si jashtë. bë çfarë të duash Po ti. jo unë e kam për ju bab se fallc, vallai, se ju ju najsan, ju Fallc përlanu. nuk është, e kupton Po, fjalën fallc, o, fallc? burr, di qysh- Fallc do të thotë ti- që po gënjej. Unë unë rozon Gjest, ty po ti të ke një. që nuk ka ardhur që je fallc o shpirt. Po zemër unë të një debate Ti je ç'a që bën nuk ti ke kur ardhur që je fallc. tensionohesh Ti edhe u këtë martove tjetrin. fallc. E hani Ti njëri e bone tjetrin. për spektakël, Kështu që gjën, tash ti. tani çfarë problemi Ej, ke ule ti? lart ç'a ti Tani bëj, o çfarë lart, problemi mos ke? bë zhurmë. O, iku tani, Laert, fallc, që ka unë e fallc. di lart Po kush le je tash se ti. di njerëzit Ku i mirë thua se ç'a bën manipulues? ti. Ti Laert, ta ku i thua minimizon, ti manipulues? minimizon gjën si Ua, Laert. Ej, O Gjesti, pse Ju futesh, një po, qa debat, ke? ore. Çfarë ke tani? Po ju një O, debat, Gjest, ore, Gjest, valla, E ke atje fallc jeni, A mund kamerën, të më thosh një burri gjë dheu. interesante që mund të më Ej, vlej mua? Ktheu andej, ktheu Më andej dhe thuaj.